Kështu do të zgjidhim gjëra? Jo, dhe ne ndonjë kanë mbyllur. Ju lutem, çfarë po përfaqësoni? Gjithë shkollat janë të tjera. Me këtë lloj forme apo? E keni dëgjuar deklaratën e ministrit? E keni dëgjuar? Një pikë nuk kemi. E keni dëgjuar deklaratën e ministrit? E keni dëgjuar? Ne shmarrë në konsiderat. Çfarë është kjo për gjë? Hapini dhe dëgjojni deklaratën. Po mund të drejtohet.